Fabula, Gaforia dhe Dhelpra. Dikur, në një gjitë bukur deti, jetonte një gafore. Sigurisht ajo nuk ishte vetëm në atë vend magjik. Bashkë me të, jetonin edhe shumë gafore të tjera, të mëdha e të vogla, të cila gjithë ditën shkonin sa ndej këtej, në thellësi të ujrave të kristalt, midis bimëve të dendura. Shpeshherë ato dilin në breg dhe shëtisnin, duke kërkuar diçka për të ngrënë, por edhe duke luajtur me njëra tjetrën. Megjithatë, lojrat më të shumta, ato i bënin brënda në det. O sa bukur kalonin atje, qenë me kafshët e tjera të detit, me oktapodët, peshqit, midhjet, dhe u pëlqente shumë të luanin ku kam shefti në për algat e dendura. Po aty, ato fshieshin edhe kur u kanose ndo një rezik. Të gjitha gaforet ishin të lumtura. A, jo të gjitha. Gaforja që thamë në fillim, ishte mërzitur, duke jetuar nën ujë bashkë me gaforet e tjera, dhe çdo ditë, nga mëngjesi deri në mbrëmje, vriste mendjen se çdo e të bënte, që jeta e saj të ndryshonte. Kjo jetë që bënte, ishte monotone dhe e vakët. Sa herë dilin në breg, deri atje ku mbërrinin dallgët e detit, gaforja jon nuk nxiton të kthehej shpejt në ujë, si të gjitha shoqjet e saj. Shpeshherë, madje largohej disa metra nga bregu i detit, drejt rërës, se donte të shite se ç'bëhej në botën jashtë ujit. Pastaj, pa qef, e mërzitur me përtesë, kthehej në det. Një ditë, vendosi të braktiste të vetët dhe të shkonte të jetonte diku tjetër. Kur e morën vesh këtë, gaforet e tjera e rrethuan dhe u përpoqën t'i mbushin mendjen të mos largohej. "Ku kërkon të shkosh, moj motër? Përse do të ikësh? Nuk kemi mirë e bukur këtu? Po si të shkosh e vetme në një botë të panjohur? Nuk trembesh?" "Jo, nuk trembem," u tha gaforja. "Mosh mërzitur jeta këtushme, çdo ditë e njëjta gjë. Dua të shoh të tjera vende dhe të bëj të tjera gjëra." Përpjekjet e miqve dhe mikeshave të saj dështuan. Gaforja mblodhi plaçkat në një boçe dhe doli në breg. Nuk kaluan vetëm pak minuta dhe takoi dy pulbardha. "Ku po shkon kështu, moj gafore?" e pyeti njëra prej tyre. "E dua të jetoj diku tjetër, më mirë dhe më bukur," ju përgjigj gaforja dhe vazhdoi rrugën. Duke ecur, pa u ndalur, gaforja jon shite gjëra të tjera që si kishte parë kur më parë. Pas disa orësh, ndërriti në një pyll të madh e të dëndur. Nga që nuk ishte parë herë tjetër pyll dhe nuk dinte ç'ishin drurët, sa po undesh më të parin. E ngatëroj me direku në anijes dhe vështruj abitur. "Ua, mos kam ngatruar rrugën dhe jam këthyrë për sëri në det?" pyeti veten. E me gjitha të, vendosi të hynte edhe mëtej në pyll për të vizituar botën e re që i doli për para. Sa më thellë hynte, aq më e dëndur bëhej bimësia. Një zog, kur pa gaforen, u habit. Nuk ishte parë ndonjëherë qenje të tillë, sidomos nofulla si të sajat. Zogu zbriti nga pema edhe pyeti: "Ejti, nofullmave, nga po shkon? Si quhesh? Si u qente në laqen ton?" "Gafore quhem, miku im,
dhe kam ardhur të një vëndë të reja dhe të zëmë miqë të rinjë. U mërzita duke e tuar në detë. Si a kaloni këtu? Si quhet kë vëndë? Pyll, quhet pyll, ju përgjith zogu. Është shumë bukur, por ama ka dhe shumë rreziqe. Prandaj, pëj kujtes Gaforia, pëj kujtes rrugës. Gaforia, pasi e falenderoi për këshillën, vazhdoi rrugën e magjepsur nga ato që i zinin syt. Dhe krenare që kishte vendosur të ndryshonte jetën. Por fare afër rrugës, ku po kalonte Gaforia, jetonte edhe një dhelpër. Edhe ajo kishte kohë që brithte sa ndej këtej, duke u fshehur pas pemëve e duke pritur që të shfaqej ndonjë gjah i mirë. 2-3 herë i kishin dalë përpara calepurush, por ajo nuk ishte mundur t'i kapte. Dhe ja, tani përpara syve të saj u shfaq Gaforia jonë me boçën e hedhur pas krave. Dhelpra e vështroi dhe nuk u besoi syve. Bah, një Gaforre këtu? Si u gjend në mes të pyllit? Dhelpra i njite Gaforret, pasi ajo kishte shkuar shpesh në breg të detit. Njite edhe kafshët e tjera që jetonin në ujë. Edhe pse e vogël, Gaforia ju duk një ushqim i mirë. Ndërkohë, Gaforia që nuk e dinte se çfarë rreziku i kanosej, e shite në sy dhelpra dhe pyeste veten se çfarë kafshe ishte ajo. Si shumë fytyra të reja paska në pyll, mendoi Gaforia me vete. Çmudesh mua që erdha këtu. Po kjo kafshë të jetë, mik apo armik? Për fat të keq, dhelpra ishte armik. Ndërsa Gaforia mendonte me vete, dinakja kishte marrë vendimin. U përkull me kujdes dhe kapi Gaforren duke i ruajtur nofullave të saj. E, Gaforre vogëlluse, përse vjen vërdal këtej, nuk të pëlqen të vëndyt? I tha dhelpra. Cila jeti? Cila jeti, moj? E pyeti Gaforia të merruar nga frika. Më lërë të lutem, dua të kthej në shtëpinë time. Tani të kujtua shtëpia, kur u largove të duke bukur. Unë jam dhelpra dhe jam kaq uritur, sa me zi po pres të të përlaj. Jendo pak e shishme? As fjalët e as të qara nuk e shpëtuan nga forre nga dhelpra, dinakja e pyllit. Ajo e ngriti dhe afroi afër gojës. Mirë të më bëhet, mirë të më bëhet, tha e gjora Gaforre. Isha më e bukur në det, po çkërkova unë në tokë. Të dashur fëmijë, dëgjuat fabula Gaforia dhe dhelpra.